Pi shpërthimeve të tjera, thuhet që britmat e grave dhe fëmijëve këtu janë dëgjuar pikat frontit. Rrugës të shku ka pas pi bombardimeve të ndryshme që vetë mu ishim i pa, goditjet që bishin në përfshat pa rreshtur. Unë kum pas plagën më të madhe që kum derdh gjak, kofshën e majtë edhe kum pas edhe pjesë të ndryshme ma shumë prej gurëve dhe prej dheut që më kishin godit në anën e djathtë që qysh kish raje granata. Kisha mirë po këto ishin fare të vogla në krahasim me plagën që pa ndërprejmë ku dhënë të rrjedhë e gjak. Unë jam Burim Bruçaj, jam invalid civil i luftës fundit në Kosovë, 1998-99. Kemi qenë fëmijë 11 vjeçar duke lujt, me djalin e Axhës Recepin 9 vjeçar, Arsim Januzaj 11 vjeçar, Granit Shala po ashtu 10 vjeçar. Pasi 2 ditë ma herët ka pas luftime të rrepta në mes forcave të ushtrisë lirëtare të Kosovës dhe forcave serbe, mirë po nuk ka pas përdërim të artillerisë rënd, edhe 2 ditë na e kemi marrë si fëmijë, nuk e kemi pas atë frikën që duhet me pas. Jemi dalë në rrugë, kemi vazhdu me lujt, kemi vazhdu derisa në momentin kritik kur në ora 6 mbrëmje me 30 maj 98 ka ndodhur shpërthimi i parë, eksplodimi i parë i granatës, dhe na ka plagos neve, një tronditje e madhe, një shpërthim masiv, muj me qujtë kështu. Na ka kap, gjithve neve, dhe pse aty ka pas edhe fëmijë tjerë, Armend Januzaj, kem pas qikat e Axhës Fillesa, Duresa Bruçi, mirë po në atë 4 kem pas plagë që kemi marrë të ndryshme nga copsat e granatës. Pas plagosjes, kemi vazhdu, jemi hyrë në kull, edhe nuk e kom ditë veten se çka kom në ato momente, s'kom mujt me ditë plagë që i kom marrë. Mirë po motra mi ka pa dhe ka vazhdu me bërtit, me piskat, kanë vazhdu po ashtu tjerët, me bërtit me piskat, nuk disha isha sur me thonin pit, veç që i kom dëgju të i thonë se duhet me qu të doktorin, shpejtësi, mirë po nuk për shkak të plagëve që i kisha marrë, ish problem edhe që ish me m'kap, në farë pozicioni me m'kap, edhe vjen Axha e vllaznimi më qetë në shpinë në atë pozicion. Në ato momente, kërkuhej me shku te mjeku. Na vetur nuk kishim edhe kemi te i kalu në përëbar të Adem Januzaj, kemi shku te Meta, e Mende Mushit Januzaj, e ka pas një vetur dhe po i thot baba, thot, duhet me nejt, a mundesh me nejt dërgu këta fëmijë, thot, sepse besa u plagun edhe pa hezitim bacamet, edhe veturën edhe vazhdon me na transportu për te mjeku ordinancën e doktor Zenel Ahmetajt. Rrugës të shku ka pas pi bombardimeve të ndryshme që vetë mu ishim i pa, goditjet që bishin në përfshat pa rreshtur. Thonje 5 minuta ose 10, pa ndërprej ka pas, me artilleri që kanë gjujt të fshatin nga drejtime të ndryshme. Kur kemi shku atje në ordinancë, na ka prit doktor Zenel Ahmetaj, doktor Syl Bruçi, infermiere Valbona Januzaj e të tjerë që kanë qenë aty, kanë filluar mjekimin. Unë kum pas plagën më të madhe që kum derdh gjak. Në cilën pjesë i ke qenë në kofshën e majtë edhe kum pas edhe pjesë të ndryshme ma shumë prej gurëve dhe prej dheut që më kishin godit në pjesë të anën e djathtë që qysh kish raje granata. Kisha mirë po këto ishin fare të vogla në krahasim me plagën që pa ndërprejmë, ku dhënë të rrjedhë e gjak. Të pa kushte dhe muj me qujt katastrofike për shkak që ndryshim nuk kish, rrujmë elektrike s'kish, u dashke me hap derën e pasme të ordinancës, që më mujt me pa, vetëm ma dritë, ka po në ishin mjekt, pa, asë një gjylpon me të mpi ose diçka, drejt për drejt filloj qepja ashtu, por ndërprehej pej goditjeve të mdhaja që u dridhë ke krejt objekte aty, ka njëherë mjekt edhe unë nalshin edhe e shiqojshin njëni tjetrin se kisha vetë dijet plot edhe i shikojsha. Mirë po, para syve e kom kur djalin e Axhës, Recepin, 9 vjeçar, mundoheshin ato e kish kap nërmjet brive, kish hini copë granatës edhe vazhdimisht bërtit. I më kujtohen si sa pincetat gjata që mundoheshin mja hekat copë, mirë po arritën vetëm pjesën e gjamperit, me ja hek dhe jo pjesën që i kish me të mrena. Ai bërtiste vazhdimisht dhe me qenë se gjaku shkonte pa ndërprej,
edhe kisha një farë ftoftësie, një farë që mbeke si shumë ftoft mbeke, si dridhje kështu mbishin. Non stop u qelka jo derë, u përplaske derë ordinancës edhe vishin persona tjerë, ishin bërtima doktor, e ka kap doktor, e ka kap në bark, doktor ju kanë kaput gishtat, dhe më thonë në fjalë të ndryshme që s'mheken prej mendve asnjëherë. Kom pas babën non stop të kryt të mamajt dorën. Me qenë se unë jem djala streti, jem koni lidhur me babën shumë. Edhe baba ka qenë pak kohë para se me fillu luftimet, ka qenë në spital. Prej zemër ka qenë i shtrit. Edhe disha që është smut, edhe ju thesha vazhdimisht, hekma një babën për këtujit që është smut. Ndërsa a i s'man shejke dorën, edhe thejke jo, po du më nejtë që tu që ka do që të buhet. Më kujtohet që ju thesha merë një regjepin në dorë, sepse nuk e ka nënën këtu. Dhe më thonë nuk e ka pas nënën vërtet se lufta, kur u blokun rrugët, nëna ati ka metë në pej, kanë shku mi marrë do pare, se di që i kanë qupe jashtit dhe i bloku rrugët, edhe ka metë në pej, në gjinit vetë. E kanë përfundu punën, dhe më thonë ajo nata veç ra arsira, dhe më thonë e mbulej, s'kish mo mundësi, mo as me pa, as nuk kur farë drite nuk kishin doktor që me mundësi mo me pa, plak na i kishin qep, atëherë na vendosen në një dhomë aty të doktorët që ishtë shpis ti, mirë po pas një kohë thanë duhet me i kthye prap, mirë po jo me i quë në vendin në shpijat e veta për shkak që është tepër me rrezik, është shumë afër vijes frontale këtu që kishin me serb. Më kujtohet që na kanë qunë në shtëpinë e Mbacesmet, aty kemi qëndrue deri në orët e vonës, po më kujtohet sakt nashta ora 10 ose mas orës 10 ka qenë, kujtohet fort mirë gazetari Zeksi Nana, i cili raportante drejt për drejt aty nga dhoma jone dhe tregojke për luftimet atë ditë që kanë ndodhur, për pasojat, për ngjarjen e ditës, të asaj dite 30 maj, natë tjetër. Pastaj prej aty erdhi lajmi që duhet me evaku që kjo zonë për shkak të pritën granatime të reja, edhe duhet me largu këtë popullsi në një drejtim tjetër. Ma e sigur që ishtë zona, dhe më thonë pjesa poshtë me fshatit. Fshati Isnis është një fshat jashtëzakonisht i madh dhe ka një popullsi kogja të madhe, e ka pas edhe në kohë të luftës, edhe i mi shku e mi vendos në shtëpinë e Jusuf Bojkut. I mi vendos në shtëpinë e tij, i cili na ka mirë prit, e jemi mirë njohës gjithmonë falendërues, mirë po ishin edhe refugjat të tjerë. Në mungesë medikamente, në mungesë të pastrimit plagëve, qershori nxehet atëherë u dasht me bo një zgjidhje, me ik dika do mos për shkak që kushtet edhe rrethanat ishin jo të favorshme për neve. Me të dëgjue lajmin që na jemi plagos dhe kemi nevojë për me na tërhek nga zona luftës, atëherë Daud Berisha, Idriz Gashi dhe Shaban Gashi prej pejet kanë marrë rrugën me një kerë të kalit edhe kanë ardhur fshatrave rrotull, kanë mrri në vendin ku kemi qëndruna. Në pa mundësi me na tërhek të dyve për shkak se unë nuk më isha me lëviz prej plagëve dhe vendi, do të thonë i vogël, aty nuk kish hapësirë për krejt. Baba i thotë që sot merr në rezepin, po nëse se keni mundësi, më ardh nesër pas nesër me marrë dhe burimin. Atë ditë e kanë marrë rezepin, edhe ja ka dhënë fjalën babës, thotë që gjalla dek thotë na kemë ardhur dhe kemë bë tërheqjen edhe djalit tonë. Të nesërmen ose të pas nesërmen nuk jam i sigurt, domethënë koha ka qenë shumë e mirë, moti i mirë, nxehet kanë ardhur. Domethënë kanë marrë fjalën, kanë ardhur prap edhe na kanë bë tërheqjen. Kemi vazhdu domethënë në drejtim të fshatit Dubovik, Kryshec, i kemi taku ushtarët e ushtrisë shlimtare të Kosovës, të cilët na kanë thonë që deri këtu jeni të sigurt për shkak që është zona jona, po pastaj pas nesh, domethënë që është pikat e fundit, mund të jenë serbët edhe mund të keni pasojë, mirë po nuk kishe kohë ti me mendu që mu nal, për shkak se s'kishe çka me hub, me bo mu nal, hubshe edhe ma shumë. Mirë po u dashke me kërku ndihmë, me kërku shërim plagëve. Edhe jemi nisë, domethënë me kerët kalit, prej aty kemi shkuar në fshatin Kërstavc të PS, në shtëpinë e Shaban Gashit. Daja Shaban ka kërku që na me qëndru aty të ajmer, po baba në momentin e parë pyet, thot a ka mjek, thot këtu thot fatkeqësisht nuk ka mjek, edhe baba i thot mu më duhet mjek për djalë, thot sepse ka dëmë shku dëm. Atëherë thot ka dënim jo qu.
thotë e kom motrën në pej. Edhe pa menu 2 herë, ta e shaban edhe e zvetuar në golf 2 i bardhë, më kujtohet si sot, edhe i thot nonës teme vendosur në karriget e pasme veturës, mu më kish kështu në pranë edhe i minis në drejtim të pejës. Kur kemi shku në fshatin Gorazdet, që është edhe sot është i banjum me Serb, aty kishtë qenë post bloku i qetnekëve Serb, kështu po i quj, kanë dale, kanë rrethu kerën. Në atë moment, matematika për i skatën ronëve, qka ka, kanë pyet, kanë e ki këtu, i ka thonë, është përvlu me qumsht edhe më duhet urgjent të me qu spital në pej. Qush ju ka thonë në atë moment, edhe me një herë kanë këtu i përgjigjen, nuk e kanë nalë. Kemi vazhdu në drejtim të pejës, kur kemi shku në pej, po pyet, thot, ku dëni mjë qu, thot, se nuk e di ku ka shmin, pej të regon njënë e me, thot, e ka në lagjen Jarina, mas saktësisht në kodrat pejës, thot, unë vjen shumë kjes, thot, se unë nuk ka mas regjistrim adha i me shku, mirë pa ai djerësite i vazhdimisht, ne nuk e dinim se në bagazhin e veturës kishin qenë 4 automatika. Edhe pa i nuk ka pas mundësin as në ato momente, as nuk o kujtu që i ka, kur i minis në drejtim. Thot, po a keni në event tjetër ku unë muj mjë qu juve. Pas atje se nuk muj me rreziku për shkak që m'bjen mira në afërsitë stacionit policor. Kujtohet nona dhe i thot, po e kom një vajzë të kunatit, thot, në pej këtu e martume edhe kemi shkue. Aty na kanë lutë me na vendos aty, mirë po, insistimi jem ka qenë se po du me shku të halla të në kohën, edhe na ka qua i vjerë asoj në qiks agjës, na ka qua në shpine hallës teme Nepe Berisha në kodrat e vejës. Jemi vendos në shtëpinë i Kaçë, mirë po kërkuhej që vazhdimisht baba i shanë hallë që me kërku mjek. Me më shëru mu nuk kish mundësi, të më thonë rrethanat e kohës, që nuk lejëshin që me pas një mjek u konë luks në atë kohë. Qka u dasht me del baba dhe kërkan vazhdimisht ma djallë në hallës me Dahutin, e gjojnë një mjek dikun një stogut, nuk e dik, se të ka qenë edhe vjen këshyr plagët, thot, unë sa dhe erdha mirë po me më falë që nuk kom mundësi herave tjera me ardhë për shkak që është tepër me rrezik ku po qëndrojshit ju këtu. Pastaj e takuajnë doktor Luan Rexhbogaj, një mjek i ri, cili me të dëgjue lajmin për neve, ai me njëherë me rrugën edhe vjen me na taku mas pari kur hin der një djali gjatë, edhe ne ke kurajo ton kohën, thonë na ka mjeku edhe na ka dhonë një betim që derisa t'ju shnoshi, s'kam jo da. Thonë për neve o konë një shpresë shumë e madhe në atë kohë kur ti u duke mu mjeku në shtëpi, dhe më thonë kushte shtëpijake. U duke me pastru plagët, me marrë gjylpona çdo ditë në kushte shtëpijake pa pas as i mundësi që ti më shku në spital ose me ta bona analizë ose diçka mos i infektu ose gjaku ose diçka. Aty kemi qëndruar një 3 muaj derisa plagët janë shëru edhe aty kom fillu me ecë për zdyti. Dhe më thonë me i qitë kom të në tokë edhe me ecë dhe më thonë për herën e dytë një teme. E kom përjetu nuk ka emocion tash që muj me përshkru qysh kur kom fillu me ecë për herë të dytë dhe më thonë jetë. Kur kom vazhdu me qitë hapat, kom thonë hemër zot faleminderit që ma dha mundësinë edhe herë. Për shkak se ka qenë shumë e mërzitshme, jeta shtrit me muj edhe pa lëviz as një në non as në tjetrën. Dhe më thonë me i kry nevojat e krejt dhe më thonë në një pozicion të pavarshëm për mua. Edhe kjo dhe më thonë ishte historiati kur kom fillu me marrë veten, kur nuk kom dasht që me u hakmar, mirë po hakmarja jeme gjithmonë ka qenë që unë me mësu. Krahas kësaj që me mësu, o dasht me pas gjithmonë me pas një raport mirë me mist që na kanë pru deri këtu me mist, për shembull me amerikanët dhe me njerëz. Unë kom një respekt veçantë për dëshmorët, për veteranët e ushtrisë shërimtare të Kosovës, sepse janë ata cilë na jemi sot lirë, falë gjakut tyre të derdhur për liri, falë ndihmës NATO-s dhe veçantitë amerikanëve, ne sot e gëzojmë lirinë edhe
kisha dashur që kur asnjë fëmijë mos me përjetu ato që i kemi përjetu na në atë moshë, edhe me ecë përpara, fëmijët tanë mos me pas moksi në ngjarje, mos me marrë me këto tema, po me ecë me përparu vendi. Po me Regjepin kemi qenë në një shtrat, kom qenë unë, në shtratin tjetër ka qenë ai ton kohën, kemi qenë kry për kry, me thonë kështu, edhe kemi pas bisedat ndryshme. Kur të rritem, dhe më thonë se qysh kur të shërohem edhe kur të rritem, se qysh na kemi me luftu, se na qysh kemi dalë zat vendit, se qysh kemi mbrojt familjen. Kanë qenë këto biseda të përditshme. Veç sa të shnoshna se ko me mujt, ko me shku kështu, ko me shku të Ramushi, ko me bo kështu, mirë po ishin ato fantazi që na majshin neve, nashta ditore, po ishin një shpresë e madhe për neve, kur më ishim me folë, me shkëmby biseda dhe e dishim se një ditë ka mu bo mirë. Po çdo njoni, çdo plagë luftës ka pasoja, si e langth, ka njëherë edhe stres. Po dhimbjeve që i kemi, kur ndryshon moti, e që na bukur shpesh që ndryshon, plagë tona kanë dhimbje, kjo dhimbje na përkujton se ka kemi ardhur deri këtu, edhe ka duhet me orientue në të ardhmen. Po me çdo njonin prej tyre që kom folë si me Regjepin, me Arsimin, me Granitin, kanë dhimbje kur ndryshojnë plagët, dhe më thonë atë vetë trupi e jep atë sinjalin që dhe më thonë po do me ndryshu koha, se diçka nuk e di pse kjo ka metë. Unë jam krenar për këtë plagë që e kom marrë, po kisha pas dëshirë që me qeni rritun edhe mura dhit në front me njerëzit e luftës, në front me tash që janë dëshmorë, edhe me dhonë edhe unë atë kontributin tam, po me qenë se tash lufta ka kalu, kontributi çdo njonit prej neve është në paqe me punu për vendin, mos me lshu vendin, me jap kontributin të madh apo të vogël, sa do pak, mirë po me vazhdu me shërby vendit në mënyra apo në format të ndryshme. Sa herë që dalte rruga aty ku ka ndodhur për shembull vendin ngjarjes, ku ka ndodhur shpërthimi, gjithmonë kam një farë, s'po di qysh me përshkru, një farë emocioni ose një farë dohet që gjithë është të dash me ndodhë, diçka kom se di qatë përjetim kur dalë që ty. Dohet që diçka është të dash me ndodhë. Këto e përcjelli, këtë ngjarje kom tregue në vendet ndryshme, kudo që më ka shkel koma, e kom tregue këtë ngjarje me plot krenari, për shkak që duhet me rrëfy botës çka ka ndodhur, si që na kanë bërë serbt. Duhet me rrëfy njerëzve këtë histori mos me lënë sirtar. Duhet me shkru libra, duhet me bëu dokumentar që njerëzve me ju thonë që lufta ka ndodhur këtu. Sepse serb nuk është hera e parë këto që kanë bërë historikisht në periudha të ndryshme. Këto ngjarje që i kanë bërë. Mendoj që familjet i zhdasht ma shumë fëmijëve të sodit me ju folë ma shumë për luftën, për dëshmorët, për rrugtimin që kemi marrë deri këtu, për gjakin që është derdhë, për sakrificën. Mendoj që çdo prind në ditë sodit ka çka me rrëfy fëmijës vet, ka çka me i tregue dhe i zhdasht me ju folë ma shumë për luftën. Unë jam edhe mësimdhënës i historisë edhe tonë kohën mundona krahas temave që i kam, ka pak mja kushtue edhe historiku të Kosovës. Historiku të ditëve qysh kemi ardhur deri këtu, që nuk i kemi gratis këtu, këtë liri nuk i kemi pas. Që këtu ditë që kanë ardhur fal mundit të dikujt, fal sakrificës, djersës që kanë derdhë, fal gjakut të dëshmorëve. Ndër breza, e që na sot jemi të lirë, shkojmë në shkollë edhe kthehem pa asnjë frikë. Pa tjetër na tash dalim edhe te vendi ngjarjes edhe e shohim aty se e ja u shpjegoj se çysh ka ndodhur, ku kemi qenë. Tash kemi ardhur në vendin e ngjarjes. Tek kjo ura këtu, kemi qenë duke qëndru. Ky muri i ri nuk ka qenë atë ku, këtu ka qenë kulla 3 kaçe këtu në kujshive, edhe momentin që ka ra granata aty në mes të rrugës, dhe më thonë shpërthimi i madh, një tronditje aq e madhe, sa që na ka gjujt tutje, na ka hedha nej graniti bile, ka ra në pjesën tjetër të dhe më thonë në urës atë që këtë moment pra në këtë vend ka ra edhe granata na kemi qenë atje të ura dikun me metra, 10 metra i ka ra distancë,
pas kësaj granate kanë ra dhe granata tjera, e dyta ka rënë këtë kullën këtu, që tashmë nuk është. E të tjera kanë ra atje më nalt, që në një interval prej 5 apo 10 minutash në fshat, dikun janë ra thuhet që përmi 15 granata. Do të thonë të kalibrave të ndryshëm që janë ra nga drejtime të ndryshme. Qëllime kanë pas me friksue edhe popullatën, edhe për shembull humbjet që i kanë pas në vija frontale, ata i kanë manifestu ty e friksue popullin. Ma interesant ka qenë për ta me mujt me arrit me i friksu popullin, popullatën civile, se sa mu përball me ushtarën front. Tu ka qenë kulla e madhe trekaçe që qëndrojshin familja për shkak që thëshin kulla e madhe me mure të gjona dhe nuk i bojnë gjo granatat. Me njëherë e kemi pa që krejt drejtarët kanë qenë të thyra. Krejt drejtarët për shkak të tronditjes ose shpërthimit as të fuqishëm që ka qenë. Atër kemi shkue, jemi që ka dale, kemi shkue, jemi hyrë, për shembull unë kum hyrë në shtëpi. Do me thonë ke qenë në kom të qëndru diri sa e shumë. Po, bërtima piskamas që nuk e kum mujt me pa vetën se çka kam. As kam qenë i hup në ato momente, me që motra kur ma ka pa plagën, edhe gjakut që shkajke. A ke pas dhimbje ose diçka që ke mujt kështu me perceptu? Nuk kom pas dhimbje as i moment. Nuk kom pas dhimbje nuk e di, nuk më me përshu dhimbje nuk kom në ato momente. Pi shpërthimeve të tjera, atëherë thuhet që britmat e grave dhe fëmijëve këtu janë dëgjuar në pikat frontit. Do të thonë, thuhet që ushtarët kur kanë dëgjuar agja që ka qenë Osmani, sepse agja tjetër vllaznimi ka qenë këtu në ato momente, thuhet që kur i kanë dëgjuar, do të thonë britmat kanë thonë çka u bë, çka ndodhi, shkuan komplet familja. Edhe atëherë pika e dytë ka qenë se u dash me na qu, me na mjeku. Edhe imagjinon, do të thonë këtë pjesën këtu, rruga ka qenë atëherë pashtrume, këtë pjesën këtu e ka godit këtë murin, edhe i ka godit dyert e Bacit Selman këtu. Arsimi ka qenë fakt djali i tij, arsimi që është plagu, ka qenë në brenda dyrëve ka qenë ai. Që e ka kapur në kokë dhe në pjesë të ndryshme të trupit, pjesët e granatës, sepse granata kur shpërthen i qet pjesë të ndryshme që janë shumë të mprehta. Duke fillu prej më të voglave deri më të mëdha që shpërthejnë, atëherë kudo që të bjen sado pjesë e vogël që të bjen, do të thonë ajo shkakton atë domin e vet. Ka pas edhe pjesëve të gurëve kështu e të dhëut që kur ka shpërthy që ka gjujt edhe copa ndryshme. Që kjo është ai vendi që... Mendu ndonjëherë mu zhvendosë se diçka veç mos më pas çat emocion, çat përjetim keq në shtat kujtesë që e ke pas atë ditë. Nuk e kom mendu këto, mirë po mendoj që sa më shumë që të kujtojmë që kjo ma jep atë forcën dhe besimin që duhet me krejt mundësitë që i kom me punu për këtë vend, me jep kontributin teme në aty ku kom mundësi për këtë vend dhe mos me lëshua si me në këtë vend. Edhe pse mundësit i kom pas me daljem këty, sepse ma i shtrejt është ky vend për mu se më krejt Evropa ose krejt Amerika ma falë. Dëshmit për shembull të luftës janë edhe vrejen edhe sot. Me qenë se kanë hup në shumë vendet Kosovës, dhe më thonë i kanë hek dëshmit e luftës, ka pak që me i tregu dikuj se tu ka pas luft në ashtë edhe zbesan, po paka shumë jenë metë, shijen edhe goditjet, plumbat, copat e granatës që shijet që edhe ky lyrt, po i shija nuk i kanë ndru hiç. Me thonë ka dash me lon pak si pjesë histori me i tregu dikuj se këtu ka ndodhur diçka, këtu ka pas luftë.